Gazetari Basir Çolaku, teksa komenton zhvillimet politike në vendin ton, deklaron ndër të tjera se Shqipëria ka një mazhorancë qeverisëse, por ka një mafje e cila po zhbën vendin, po asgjëson Shqipërinë. Sipas tij, zyrat e shtetit janë shpërtaluar. Çfarë do në të vërtetë krimi i organizuar dhe mafia? Në strukturën e tij është paligjshmëria, përfitimi nëpërmjet shkeljes së ligjit, dhunës, krimit, vrasjes, apo ndodh në Shqipëri, apo bëjnë ata para, a e kanë kriminalizuar ekonominë? Në mënyrë të theksuar, po. A kanë hyrë në zyrat publike? Po. A e kontrollojnë drejtsinë? Po. A janë në një masë të konsiderueshme pjesë e policisë së shtetit? Natyrisht që janë. Janë në gjykatë, janë në prokurori, janë në qeveri, janë në administratë. A mungojnë përfaqësues të krimit të organizuar dhe të mafias në një zyrë publike të rëndësishme vendimarrëse? Sot nuk mungojnë, thot ndër të tjera gazetari Çolaku. Çolaku është një ndër gazetarët që në mënyrë të rregullt ka denoncuar situatën kriminale në vend dhe lidhjet e pushtetit e qeverisë me këtë kategori. Gazetari shpreh vazhdimisht bindjen se Shqipëria është nën diktatin e krimit, nën qeverisjen e Edi Ramës. Ai thekson se vendi ynë nuk ka një mazhorancë qeverisëse, por vetëm një mafje që ka kapur aktualisht sipas tij gjithçka.